Presidenti i Parlamentit Europian Martin Schulz vizitoi për herë të parë Tiranën në ditën kur klasa politike shqiptare sapo kishte institucionalizuar marrëveshjen për reformën kyçe integruese të Shqipërisë, atë të drejtësisë. Mesazhi i Schulz ishte për një reformë të qëndrueshme. To make the way of Albania, Një ndër elementët kryesor për të siguruar qëndrueshmërinë në vend është vijimi i reformave, veçanërisht i asaj në gjyqësor. Por ky konsensus duket se nuk ka shtuar dozën e optimizmit tek Schulz, i cili tha se ende nuk mund të ketë një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave brenda këtij viti. The second half of 2015. Ju keni mbështetjen e plotë të Parlamentit Evropian. Por nuk është i vetmi që vendos për të dhënë një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave në Shqipëri. Për momentin nuk mund të jap një përgjigje pozitive. Shqipëria tashmë është në rrugën e duhur dhe natyrisht ne për ne më e rëndësishme është avancojmë në mënyrë sa më të shpejtë dhe më konkrete në reformën e drejtësisë, ku duhet e kërkohet kontributi të gjithëve dhe besoj se hapja e negociatave pasaj do të jetë më thjesht dhe do të kemi më shumë përkraje. Klasës politike Schulz i kërkoi maturi që konfliktet e brendshme të mos i përcjellë në Parlamentin Evropian. Në shumë raste, debatet dhe fryma e brendshme e diskutimeve mes partive politikeve këtu në Shqipëri transferohen në Bruxelles dhe Strasburg. Debatet e brendshme duhet të mbeten këtu. Presidenti i Parlamentit Evropian u takua edhe me Presidentin e Republikës Bujarni Shani, i cili shprehu angazhimin për të bërë çdo përpjekje për realizimin cilësor dhe me ritmin e duhur të reformës në drejtësi. Edhe Kryeministri Edi Rama garantoi Schulz për realizimin e reformës në drejtësi brenda vjeshtës. Për të dhënë kështu një sinjal të fortë edhe Bashkimit Evropian të vullnetit tonë për ta transformuar njëherë për gjithmonë në Shqipërinë dhe për ta kthyer në një vend të gatshëm për të bërë pjesë e familjes evropiane. Presidenti i Parlamentit Evropian vlersoi rolin e Shqipërisë dhe kryeministrit Edi Rama në rajon. Dëshiroj që të përmend dy gjëra. E para, për rolin skajshmërisht pozitiv që Shqipëria luan në rajon dhe për këtë falenderoj kryeministrin Rama. Falenderoj kryeministrin e Shqipërinë për një linjë të qartë për sa i ka bërë marrëdhënien sonë me Federatën Ruse. Pra Shqipëria ka mbajtur një qëndrim si Bashkimi Evropian. Në ditën e parë të qëndrimit në Tiranë, presidenti i Parlamentit Evropian pati një takim edhe me përfaqësues të shoqërisë civile.